tashmë është kthyer në traditë të përvitshme në Pogradec, kolonia ndërkombëtare e artit. Edhe këtë vit, shumë piktore janë frymëzuar nga Pogradeci dhe natyra e qytetit juglindor. Ata kanë filluar të bëjnë krijimet e tyre artistike, ndërsa shprehen se Pogradeci është një qytet që i frymëzon. Dy prej tyre na tregojnë eksperiencën e të qenit pjesë e kësaj kolonie. Në vit, çdo vit edhe dy herë në vit në aktivitetin që bën të përhershëm Pogradeci dhe kështu që është një nga qytetet e mia të dashura, që e dua pafundësisht dhe që unë ndjem më mirë se kudo tjetër. Mua Pogradeci më surprizon sa herë që vi, pasi Pogradeci ka një natyrë që ajo gjithmonë ndryshon, gjithmonë lëviz, edhe unë sa ari dhe që shikoj liçenin, filloi edhe filloi pikturën që rrugës, si thonë në mendje dhe pastaj e shkarkoi gjithë atë emocion që ne marrim në Pogradec, edhe hedhim në telajen tonë dhe sjellim forma të ndryshme sa herë ne shikojmë ndryshe Pogradecin, jo njëjtë gjithmonë. Unë punoj me akrilik, kam një teknik mikse, nuk me akrilik, me stilolaps, me laps, nuk kam një mënyrë tjetër të punuari. Zakonisht filozofia ime ose koncepti im është duke marrë spunto nga jeta jonë, nga e përditshmja. Pogradeci është qyteti im i preferuar, por të vish si artist është një privilegj akoma më i madh. Kjo është hera e tretë që unë vi në kolonin që zhvillohet në Pogradec. Është një qytet i mrekullueshëm, përveç kulturës, natyrës, janë dhe njerëz dhe mikpritje e jashtëzakonshme. E kështu, realisht, unë ndihem si në shtëpinë time. Jam duke realizuar një mozaik me porcelan dhe kristal. Kam gjetë të material sepse është më afër subjektit kryesor që ka Pogradeci, liçenin. Gjithashtu edhe subjekti i veprës time do të dalë nga liçeni për të shkuar drejt shikuesve të mrekullueshëm Ardashës të Pogradecit. Pikturat e krijuara do të ekspozohen në Galerinë e Arteve të Qytetit të Pogradecit, ku dhe Ardashësit do të kenë mundësi të shohin.